elektronik në tërsi. Hapet votimi? 140 pro. Kushtetuta e Reu votua në unanimitet nga parlamentarët shqiptarë në seancën plenare të datës 21 korrik 2016. Në fokus ishin ndryshimet kushtetuese që kishin të bënin me drejtsinë, ekspertë të ndryshëm, vendas dhe të huaj, opinioni publik dhe shumë organizata që kryenin sondazhe dhe hulumtime shkencore, përfundonin me arsyetimin se korrupsioni në sistemin e drejtsisë ishte në përmasa shumë të mëdha. Me njëherë pas kësaj, nisën dhe debatet politike mbi ngritjen dhe formimin e institucioneve të ndryshme që parashikon të kushtetuta e re. Komisioni i Venecias në rekomandimin e ti shkroj edhe për një fryrje të sistemit me institucione. Ka thënë Venecia në kur shqyrtoj draftin e parë fare, po ngrini një sistem drejtësie shumë të komplikuar dhe të ngarkuar dhe shumë të burokratizuar, i cili nuk s'ke ku levizë. Është e pamundur, jeni vend i vogël, nuk e përballoni dot, jo thjesht financiarisht, por me infrastrukturë dhe me njerëz kaq shumë sa keni ngritur. Nuk i keni këto resurse, thamë, ngrini kaq shumë institucione. Unë personalisht kam ngritur, kam paraqitur si sfidë. Le të më thonë, këtë kushtetutë që bën 2016, ku e kanë mbështetur? Le të më gjej një vend demokratik te Evropa nuk ka, dhe ta them unë që nuk ka një sistem, po një vend demokratik të botës që e ka kushtetutën kështu si e kemi ne. Për 2016 në plasë. Atëherë, kjo është eksperiment. Të shqy, pëse e qyshë, unë kënë që që ka ndodhë, atje, diskute, unë konstatoj, se jam jurist, që është ofë në sy. Kjo është eksperiment që unë botin e. Letë me gjeni, kam sfiduar publikisht media, një kushtetut të një vendi demokratik botës, ku janë mështet që ka ndodhë. Ajo që solli një përplasje të madhe politike, edhe pse reforma u bë për të hequr duart e politikës nga gjyqësori, ishte ajo për krye prokurorin. Adriatik Lalla është emëruar prokurori përgjithshëm me dekretin e presidentit të Republikës dhe është votuar nga Kuvendi i Shqipërisë më datë 7 dhjetor 2012. Pas përfundimit të studimeve në Fakultetin e Drejtësisë, ai filloi karrierën profesionale si oficer i policisë gjyqësore, për të vijuar si prokuror në rrethe të ndryshme të vendit dhe gjatë periudhës 2008-2012 ka ushtruar detyrën e inspektorit të përgjithshëm të Inspektoratit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive. Karriera profesionale e tij është e plotë, ndërkohë që nuk zotron tituj akademik, por pas marrjes së postit ka marrë edhe titullin doktor shkencash. Që në fillim të mandatit të tij, kryeprokurori kishte në tavolinë disa prej dosjeve më të rëndësishme të kohës. Videon Meta Prifti, dosjen Gërdeci, rrugën Durrës-Kukës, skandalin e naftës Virgin, hetimet e të dy palëve për 21 janarin. Dhe duhet menaxhosh njëkohësisht frymarrjen, emocionet, fjallët dhe mesajët që duhet japësh. Pat një pak, unë fillova ta kontrolloj mirë këtë moment, gjdo erë që në gjithja shkallët për të takuar me ju dhe për të përcjellë mesajë, bëja gjithë më kujdesin në ndalesha në hollin e katit fundit për të stabilizuar frymarrjen time. Uroj që Prokuroria Shqiptare të vazhdoj të mbetet një institucion i pavarur, me integritet dhe profesional. Uroj që të vazhdoj të dëgjoj si tu ashtë gjithmonë gjërat mira dhe opinione pozitive për punën që do të bëjë Prokuroria Shqiptare. Gjatë mandatit tim në drejtim të institucionit, prioritetet e mia do të jenë që të motivoj ata prokuror përballen në mënyrë pa kompromis me krimin dhe korrupsionin rreth institucionit, por edhe më tej, duke marrë vendime të drejta, të pashme, të pandikuara nga interesat të caktuara për fshi dhe ato politike, siguroj se do të jem garant i motivimit të atyre punojësve që do të punojnë me përkushtim në përmbushjen e detyrës. Që në dëgjesën në Komisionin e Ligjeve, kandidati Lalla foli për korrupsion në radhët e prokurorëve dhe që institucioni i prokurorisë në ndrejtimin e tij do të fitonte një pavarësi nga politika. Por gjatë mandatit të tij 5-vjeçar, edhe pse çdo herë do të përsëriste se dosje të mëdha dhe të rëndësishme janë në shqyrtim, vetëm ish-ministri Spiro Ksera ka dalë përpara gjykatës. Dhe prioritetet e vitit kaluar për punën e institucionit të prokurorisë mund ka qenë gjithë sa kundër kemi të vajnësuar, korupcionit, angazhim për përfundimin e jetimin i kohë sa më të shpit, respektimi e të drejtave dhe lejive themelore të njeriut,
prioritete, të cilat institucioni jonë ka vlerësuar dhe ka përmbushur në mënyrë më të mirë të mundshme. Mandati i krye prokurorit në mbaroi më dhjetor, dhe kjo solli një debat të madh në politikën shqiptare sa i përket emrit të krye prokurorit të ri. Majoranca flet për një krye prokuror me shumicë të thjeshtë, por ndërkohë i shtrin dorën edhe opozitës për një krye prokuror konsensual. Opozita ndërkohë nuk pranon një krye prokuror pa veting dhe pa u formuar KLP-ja. Çështja nga teknike është kthyer në një përballje politike. Pa diskutim që është politike, po ishte teknike, do nuk do flisë fare asnjë politikan, do flisin ekspertët, do uleshin dhe do përpiqen të gjenin në pikpamja e ekspertizës juridike, cila është rruga qeverore. Sa ko janë duke folur kryeministri, kryetari i opozitës, ambasadori amerikan dhe 10 komisioni ligje me radhë, pra 10 politikanë tjerë, padyshim është çështje politike. Edhe për shkak sepse janë institucionet që dalin nga partitë që do duhet vendosin, por edhe për shkak se është shumë ndjeshme dhe partitë nuk mund ta lejojnë një çështje kaq të ndjeshme t'u dalë aty nga dora. Dhe për mendimin tim nuk është gabim, le të jetë politike, nuk është pse është politike. Çështja është pse në emër të politikës, një çështje politike shkatërrohet duke qenë rradh para politike dhe bëhet një çështje pazari, shtrembrimi, deformimi, korruptimi apo dominimi të institucionit. Ajo që unë vëre është kjo që principet themelore që janë padyshim politike, por edhe filozofike. Të ndarjes pushteteve, me të cilat është ndërtuar tërë ngrehina e idesë mbi demokracinë, në rastin konkret janë duke shkatëruar krejtësisht. Pra, prokurori i përkohshëm, i cili mendohet të zgjidhet apo të caktohet nga shumica qeverisë me shumicë të thjeshtë, pra me 36 vota, kur në seancë ka 71 deputet. Pra do duhet që seanca të ketë minimum 71 deputet dhe mjafton që 36 veta të votojnë pro prokurorit të ri të përkohshëm, atëherë ne kemi prokuror të përkohshëm. Pra kjo lloj mënyre zgjedhje është krejtësisht antikonstituese sepse jemi përballë një funksioni të ri kushtetues, i cili nuk parashikon kushtetuar. Kushtetuar e Republikës së Shqipërisë nuk flet për prokurorët përkohshëm. Kushtetuar e Republikës së Shqipërisë nuk flet për prokurorët përkohshëm i cili zgjidhet në këtë mënyrë. Kushtetuar e Republikës së Shqipërisë flet për prokuror me mandat 5 vjeçar, i cili zgjidhet nga parlamenti me 35% të votave me propozim të KLP-s. Pra, mënyra si po e zgjedhin ose si po përpiqen ta zgjedhin prokurorin e përkohshëm, pra tregon se shumica qeverisë po uzurpon një pushtet. Kaq e thjeshtë, nuk ka asgjë më shumë sa kaq. Pra, të krijosh një institucion të ri kushtetues si prokurori i përkohshëm, pa qenë i parashikuar në kushtetut, do të thotë që thjesht dhe vetëm ti të shkatërrosh ndarjen e pushteteve. Kaq është kjo gjë për gjykimin tim, edhe nëse kjo gjë do lejohet është një problem serioz. Çështja në Shqipëri gjithmonë bëhet e vështirë për të diskutuar sepse hynë në lojë përvoja jonë e më parëshme, hynë në lojë dhja jonë bëqëfar është prokuroria, edhe duke qenë se njerëzit edhe shumë kusht tjetër, nisën nga fakti që prokuroria është korruptuar, prokurorët janë korruptuar, gjyqtarët janë të korruptuar, atëherë gjithkush kur dëgjon që po hiqin këta, thotë le të hiqin sepse janë korruptuar. Fakti që prokuroria e përgjithshme apo prokurori aktual i përgjithshëm nuk e ka kryer detyrën në mënyrë të duhur apo i kanë qenë të përfshirë në kudion, në abuzime, në spekulime me radhë, nuk do të thotë që këta duhet hiqen në mënyrën antikushtetuese dhe këta duhet zëvendësohen nga prokuror të përkohshëm, të cilët do kenë mandat që të kalon ndoshta edhe mandatin e prokurorit tashëm sepse do jenë aty gati kamikaze politike. Pra nuk do të thotë që për të larguar ta themi një të keqe, nuk përdorim një të keqe edhe më të madhe. Nuk ka qenë kur ky mjet dhe demokracia nuk funksionon me këto principe. Po në të njëjtën linjë mendon edhe juristi Gjata, teksa thotë se ndarja e pushteteve duhet të ketë edhe balancën e tyre pas. Ne kemi vendosur që ta quajmë Republik Parlamentare dhe me kompetenca që kemi dhënë parlamentit është fryrë dhe është kthyer në një pushtet të jashtëzakonshëm parlamenti. Çfarë do të thotë parlament? Parlament do të thotë majorancë politike, do të thotë kryeministër, ai është parlamenti. Praktika e këtyre të paktën 20 viteve fundit këtë ka treguar. Pse e them këtë? Pse e them këtë? Neni shtati i kushtetutës thotë që barazohet në ndarjen e pushteteve, legjislativ, ekzekutiv dhe gjyqësor. Çfarë do të thotë ndarja se tani po ti hym diskutojmë që nga Montesquieu-ja që është ndarja e pushteteve, Hamiltoni, Tocqueville, gjitha që janë. Erdhi një moment që than filozofët të së drejtës që ndarja nuk mjafton. Sepse një pushtet mund të marrë 100 kompetenca, tjetri merr vetëm një. A ka kuptim kjo ndarje? S'ke ndarje, bie ndarje.
kthehet thjesht formale në letër. Atëherë përveç ndarjes duhet edhe balancimi i pushtetit. Dhe ne aktualisht jemi në ndarje pushtetit, po si jemi në balancim? E kemi ngarkuar parlamentin kaq shumë dhe gjithë me gjykatat larta, me gjithë institucionet varen te parlamenti. Ose kshu ka qenë pak. Dhe që ndodhë, ne nuk patem një parlament bikameral me senat, nuk patem një president nga popull, që të bënin balancimin e kësaj. Shikoni si ku e kemi presidentin? Të shia, po ndodhë kjo shërë politik, kjo përplasje politike. Balancimin po mundohet të bëjnë ambasadat, jo presidenti, duhet të bëjnë presidenti. Presidenti s'ka si kompetencë, sepse gjithka i ka kaluar parlamentit. Pra shikon mungon balancimi pushteteve që përndodhë, dhe kjo është ma e vogla që përndodhë. Pra që aty duhet për, po të kishim bërë një ndërtim, një kushtetut, duke parë në të ardhme si që ka bërë përëndimi, jo duke parë interesat e momentit. Kushtetut të ne janë bërë duke parë interesat e momentit. Pra da edhe jemi këtu ku jemi. Gjithë problemi nga kjo buron, po nuk u bë balancimi i pushteteve ku tjenë, po thuj se 100% s'ka, po thuj se të barabarta, të ndara dhe të barabarta, në kompetenca nuk bëhet ndryshe. Tani kanë zgjedhur këtë formë të gjitha këto, me KLP, me KLG, Këshilli Lartë Gjyqësorë, Këshilli Lartë Prokurorisë, KD, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, që është gjykata kushtetuese. Që ka tjetër tani se sa shumë përjashtim vetingut se është kalimtare. Gjitha këto janë kompetenca senatoriale. Sa rrimë bëjmë institucione pafund, bëjmë një senat. Pse nuk kemi marrë bie fjalë kushtetutën e Austrisë? Senati me presidentin e zgjedhur nga populli emërojnë organet e larta kushtetuese të drejtësisë. Ka gjë më të bukur, edhe më të thjeshtë, gjithçka transparente. Ne rrimë organizove kemi ngritur një burokraci kaq të madhe dhe ka një vit e gjysmë që është ngritur as institucion. Por sa i përket zgjedhjes së krye prokurorit, ka patur edhe deklarata nga ndërkombëtarët. Ambasadori amerikan thotë që do të gjejmë një krye prokuror ose duhet vjet një krye prokuror që të hapi dosjet e politikanëve të korruptuar. Çfarë thoni për këtë? Po ambasadori amerikan e ka shumë drejtë. Se Amerika është shteti më demokratik në botë. Edhe shikon kanë të dhëna të gjitha. Përshtesni më shumë ambasadorin amerikan apo politikanët shqiptar? E unë përshtesë ambasadorin amerikan. Shqiptarët presin me padurim për drejtësi. Dhe politikanët kanë frikë. Disa politikanë kanë thënë së fundmi se reforma në drejtësi ka vdekur. Ajo nuk ka vdekur, por mundësia që politikanët e fuqishëm të kontrollojnë dhe manipulojnë sistemin e drejtësisë është pothuajse e vdekur. Sistemi i vjetër i drejtësisë mbronte njerëzit me pushtet dhe pasuri, përmes korrupsionit dhe ndikimit politik. Sistemi i ri nuk mund të ketë një prokuror të përgjithshëm që nuk ndjek askund penalisht. Ky vend nuk mund të hyjë në Bashkimin Evropian nëse vazhdon të ketë shkallën më të madhe të ndjekjes penale të krimeve të rënda në Evropë. I kemi bërë thirrje qeverisë dhe opozitës të punojmë së bashku për të gjetur një vendësues të përkohshëm të prokurorit të përgjithshëm, të cilët i përfundoi mandati pjesëveçar më 7 vjetor. Të dyja palët duhet të japin fund epokës kur prokurori i përgjithshëm mbron politikanët e korruptuar. Në emër të grave dhe të familjeve që vuajnë si pasoj e një sistemi gjysor të korruptuar, shpresoj që politikanët do t'i lënë mënjan mos marveshjet e tyre të parëndësishme dhe do të zbatojnë këtë reform në drejtësi. Po e mire ka dhënë deklaratën, po vështirë të hapen dosjet, se këta janë pushtetarët se 7 vjetë, si djathit, si të majtit. A keni besim të ambasadori amerikan më shumë, apo keni besim më shumë të politikanët? Jo, kemi besim shumë të ambasadori amerikan, se Amerika është nga shtetet më të pasura në botë, me demokraci më të hershme. Kështu si në rase ka seriozisht, ai do ta bëjë reformën drejtësi, detyrimisht. Po, duon ton. Po. A duhet na e zgjidh punët Amerika apo duhet i zgjidhim sa punë edhe vet? Jo, ne do të zgjidhim vet, po nuk kemi taft. Akoma nuk kemi taft për të vendosur rregull.
Por nuk bë keq Amerika si na limon, Amerika e Bashkimi Evropian kujdo. Për të mirë në kujdo do t'ja një gjem fjallin. Të qështë dhe deklarata, unë të që deklarata, më thonë drejtën pa kuptim, është thënë vazhdimisht nga shumë njerës, edhe ambasador, edhe nga gazetar, opinionist, politikanë, me radhë, për vitin me radhë, që do duhet gjenjë prokuror në mështë i cili të hetoj politikanët e korruptuar. Edhe Zoti Lu nuk bëna si prashtim, bile Zoti Lu e ka shtyrë shumë më tepër largë këto lloj gjuhe duke përdorur vazhdimisht në vend pa vend, duke e realizuar kryesisht dhe duke na krijuar në idenë që thjesht vetëm ai është shqiptarizuar, sepse të thuash që duam një prokuror i cili të hetoj krimet apo politikanët, nuk e thënë asgjë, është një fjalë pa kuptim e dëgjuar 27 vite. Nëse Zoti Lu do donte realisht që ta ndihmonte këtë vend që të hetonte politikanët e korruptuar, ai do duhej në radhë parë të përpiqej sinqerisht që reforma drejtësi të cilën ai e shtyu me forcë përpara, në mendimin tim, duke të kaluar kohenzën e ambasadorit, por gjithsesi ajo ndodhi, ai do duhej që me atë lloj force të shtynë përpara krimin e KLP-s dhe emrin një prokurori të ri të përgjithshëm të pavarur, edhe jo të një prokurori të përkohshëm, sikurse thonë më herë. Unë mendoj se Zoti Lu ka patur raste më tjetra herë që të mos flasë në termat përgjithshme për politikanë të korruptuar, por të flasë në termë konkret për politikanin dhe politikanët e tjerë që janë të korruptuar. Ne kishim një rast para pak ditësh kur Parlamenti Shqiptar në mënyrë spektakolare, të shumtuar, nuk lejoi arrestimin e ish-ministrit Tahiri dhe Zoti Lu me fjalë përgjithshme si kjo që sapo cituat ju, tha se Parlamenti është organi pavarur i cili merr vendimet në mënyrën e tij, asë politika nuk do të ketë mbi ligje, por nuk do të ketë gjyqje politike. Pra foli sërish me ju të fsheh, me ju në termat përgjithshme, duke bërë vetëm një gjë, duke mbrojtur Tahirin, pra duke mos folur asnjëherë për përgjegjësi konkrete të dikujt, por duke folur për përgjegjësia të përgjithshme. Në qoftë se ne do duhet një ditë të marrim seriozisht dhe të besojmë fort se ambasadori apo kush do tjetër ka diçka të sinqert për të thënë për këtë vend, ai do duhet ta thojë të gjithë sinqerisht në emra konkret. Kështu që nuk kam asnjë lloj pikë shpresë se deklaratat e ambasadorit ndikojnë në gjë për të mirë në lidhje me këtë çështje. Ne jemi rubrike politikanëve të korruptuar dhe ambasadorëve që arrin të bëhen shumë më shumë se ambasador në këtë rubrikë politikanësh të korruptuar. Kur them shumë më shumë se ambasador, ata mund të shndërrohen realisht edhe në drejtues të rëndësishëm të këtij vendi së bashku me politikanët e korruptuar. E kjo është fatkeqësia e këtij vendi. Ne politikanët e korruptuar kanë kuptuar diçka. Në qoftë se ti je shumë i korruptuar, edhe je shantazhueshëm në mënyrë të drejtë për drejtë nga ambasadori, atëherë ti je detyruar të bësh gjithçka që do ambasadori. Ambasadori duhet ditur këtë gjë që politikanët janë të korruptuar, atëherë ambasadori ju kërkon atyre gjithçka që do ambasadori, por nuk kërkon atyre asgjë që është e rëndësishme për çlirimin e këtij vendi nga politikanët e korruptuar, sepse vetë ambasadori ndoshta ka hyrë në një lidhje quid pro quo, po themi, me politikanët e korruptuar. Pra, politikanët e korruptuar është korruptuar mbrojtja e ambasadorit sepse është korruptuar. Ambasadori ka interese politikanë të korruptuara sepse duke qenë korruptuar bën atë që do ambasadori. Edhe kjo është, mendoj unë, ndoshta një nga fatkeqësitë kryesore të këtij vendi, sepse në analizën e fundit marrëdhëniet ndërkombëtare të Shqipërisë sa i takon Bashkimit Evropian apo Shtetit Bashkuar të Amerikës janë të garantuara me të lloj mënyre funksionimi, pra nuk do vënë diskutim askush nga ambasadorët largimin e Shqipërisë nga NATO-ja apo hedhjen e Shqipërisë në një kamp tjetër, por kjo lloj mënyre sjellje apo ndërveprimi i politikanëve tanë të korruptuar me ambasadorët bën të mundë shkatërrimin e plotë të shpresës se ku vend mund të jetë në një ditë vend realisht demokratik. Kjo është çështja. Shqipëria mund të kishte marrëdhënie shumë mirë me Bashkimin Evropian dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nëse politikanët do ishin më të ndershëm dhe më të pakorruptuar dhe do ishin dinjitos me ambasadorët. Ne kemi marrëdhënie problematike në kuptimin e përparimit të demokracisë me BE-n dhe me SBA-n, por kemi marrëdhënie shumë mirë me BE-n dhe SBA-n sepse bëjmë gjithçka që duan ata. Sa i përket mënyrës së zgjedhjes së tij me shumicë të thjeshtë, gjata thotë se kjo është antikushtetuese. Nuk ka personalitetin e pushtetit një prokurori zgjedhur në këtë formë, sepse zgjidhet në kundërshtim me çdo lloj procedure kushtetuese. Lëre që me një konflikt hapur politik dhe nuk është mirë kur institucionet zgjidhen në konflikt të hapur politik.
Po kjo është njëra anë e medaljes. Ana tjetër është sepse çdo drejtues, çdo i thotë për shkak gjykata e lartë, kryetari i gjykatës lartë, shefi i shërbimit inteligjent, çka quhet, po themi, drejtori një kushdo ka personalitetin e vet pushtetor, personalitetin e vet si institucion shtetëror. Imagjinoni t'ju them trash fare, drejtori i institucionit bie fjala, ku diun. Drejtori i një institucioni apo një ndërmarrje vjen në aty, nuk kërkon llogari, nuk i jep llogari kërkush, s'ka kokën kërkush për të. Zotë e di fare se si bëhet. Kjo është mungesa e personalitetit. Nuk e njeh kërkush për drejtor, s'ka kurrë personalitet, s'a respekton kërkush. Bie fjala. Kjo është çështja e si shkon ai institucion. Tani edhe një agjenci ku të bion rrugve, apo ku diun kush është një agjenci tjetër, bie fjala e kundër diskriminimit, apo një agjenci për, si quhet ajo drejtoria për mbrojtjen e dhënave personale, ku diun që janë të nivelit më të ulët, janë administrativ. Dhe normalisht duhet të kenë personalitetin shtetëror, drejtuesi, punojësit e saj. Jo më një prokuror i përgjithshëm. Pa të diskutojmë me këto, a mund ta ketë ky prokuror që ka dalë nga kjo përplasje kaq e madhe politike, kundër përmendimit kundërshtive procedurat kushtetuese. Duke u kasavier sipas Gozhdës në Stradinit të një dispozit kalimtar që s'ka lidhje me rastin e fjalë, a mund të ketë personalitetin kushtetues, personalitetin shtetëror, sovranitetin e një prokurori të përgjithshëm? Atë mund ta respektojmë ose nuk është çështja e stafit të tij apo punojësve të prokurorisë. E ka shumë më të gjerë rrethin e personalitetit ky prokuror. Por një kryeprokuror antikushtetues a ka legitimitet? Legitimiteti ka të bëjë me në radhë parë pranueshmërinë legale të institucionit i cili ka dalë nga një proces. Në radhë dytë ka të bëjë edhe me pranueshmërinë publike të institucionit që ka dalë nga një proces. Në radhë tretë ka të bëjë me pranueshmërinë morale të institucionit që ka dalë nga një proces. Sa e takon pranueshmërisë legale të institucionit që dalë nga procesi. Pra, pranueshmëria legale e prokurorit të përkohshëm, për mendimin tim unë e thash, është zero. Është një prokuror i përkohshëm antikushtetues. Prokurori i përkohshëm mund të ketë mandat një ditë, pra mund të rri një ditë në detyrë derisa të bëhet KLP-ja, apo mund të rri edhe 10 vjet, se askush nuk e di kur do bëhet KLP-ja. Pra ai dhe një prokuror i përkohshëm antikushtetues me mandat pa kufizuar, që mund të jetë thash një ditë edhe 10 vjet. Dhe duke qenë se kushtetuta nuk flet fare për këtë lloj institucioni, ky është jo legjitim nga pikpamja legale. Nga pikpamja e pranueshmërisë publike. Padyshim që në gjykimin tim, diçka që në radhë para është jo legale, e ka vështirë të ketë pranueshmëri publike. Unë mendoj se fakti që ka debat kaq më publik dhe fakti që një pjesë e njerëzve mbështesin po sën dhe thonë po bën mirë, një pjesë njerëzve mbështesin po dhe thonë po bën mirë, do thotë që ky pranueshmëri edhe sa takon pranueshmërisë publike është problematik. Sa takon pranueshmërisë morale. Këto janë koncepte që nuk po shtjellojmë para, para janë shtjelluar në sociologjinë e moralit. Për pranueshmërinë morale do duhet që intelektualët, opinionistët, profesorët, prifterit, hoxhallarët, ku diun, pra çfarë ka entitete morale ose guardian të morale shoqëria, do duhet që edhe ato thonin që kjo gjë që po ndodh është gjëja e durr. Unë jam i bindur që të gjithë janë të vetëdijshëm që kjo që po ndodh është thjesht dhe vetëm një akt politik i Partisë Socialiste për të marrë në kontroll prokurorin. Pra nuk mund të themi që institucioni që po del është legjitim në asnjë lloj aspekti. Por a do ta çonë kjo institucionin? Këtu në Shqipëri institucionet jo legjitime kanë qenë në shumë raste, për shumë kohë dhe kanë vazhduar punën e tyre me spekulime, me abuzime, herë mirë, herë keq dhe prokurori i përkohshëm do vazhdoi siç kanë vazhduar gjërat. Juristi Gjata ndalet edhe te disa paradokse të tjera të reformës në drejtësi. Inspektori i lartë i drejtësisë zgjidhet nga KD-ja. Okej, si shumë, ka plot më aty nga KD-ja. KD është institucion vetë një herë në vit, edhe kjo është histori vetë, një herë në vit mblidhen institucionet. Çdo vit të ngresh një institucion kushtetues. Çdo vit duhet të ngresh një institucion kushtetues si KD-ja. Potencialisht një herë vit ti mund potencialisht plus mund të kesh një përplasje politike kushtetuese. Prandaj po vetëm pse kanë bërë kështu më. Po mund të bëjmë më thjesht gjërat. Megjithatë, KD-ja tani propozon presidentit për anëtar të gjykatës kushtetuese dhe këtë me një mandat caktuar kryeinspektori. Dhe më e bukra është sepse mund të ketë vite se ti e ke detyrim deri me datën 8 dhjetor të çdo viti duhet ngresh KD-n e re, kishin emrin e drejtësi. Mi po mund të ketë vite që s'ka asnjë vend bosh gjykatën kushtetuese se s'ka marrë mandati. S'ka asnjë vend bosh për inspektorin e lartë drejtësisë se s'ka marrë mandati. Pra ti ngren një institucion detyrimisht i detyruar ta ngresh, që duhet di që do rri kot tërë vitin.
më kupton se s'ka vend, s'ka çfarë të bëj, se këto dyja ka, o gjyqtar të gjykatës kryesore, o inspektorin e lartë drejtësisë. Tash u krijua kjo ide, dhe kjo pati një lloj problemi, megjithatë nuk shkoi shumë. U krijua se s'kan kalu vetingun akoma. Ne kemi parat harxuar akoma? Ah, nuk e di tani, s'është. Te çështjet e buxheteve s'ditë ta them, që është do të do ndërmarrin këto buxhete jashtëzakonisht të mëdha, siç është kollaj, gjithë ato institucione kryetuese. Do marrin buxhete, do kërkojnë buxhete jashtëzakonisht të mëdha, pa i kemi as i kemi parat, që duhet pyetur qeveria, s'është. Ai kemi resurset, infrastrukturat. Konsensualiteti i figurave të larta të organeve të pavarura ka provuar në Shqipëri më së shumti një varësi të zgjedhurit nga politika se pavarësi të tij. Partitë në Shqipëri gjatë gjithë këtyre viteve janë ulur për të bërë një marrëveshje. Gjithë kanë thënë shqyrë që po bëjnë një marrëveshje. Pra, kjo politika janë konfliktuale, më në fund po ulet, po bisedojnë, po negocojnë për të prodhuar një marrëveshje në mënyrë që të kemi institucione më të mira dhe qeverisje më të mirë. Në fakt, çështja është se marrëveshjet në Shqipëri kanë qenë prinsipisht pazare. Edhe shumë herë më keq një pazar se sa një konflikt. Më mirë një konflikt, kur them konflikt, nuk po them konflikt armatos, konflikt politik, po konflikt verbal, konflikt i madh sa i takon ndarjes në terma, në debatin, diskutimin, pikpamje mbi gjërat. Pra, padyshim që unë jam shumë pro një konflikti se sa pro një pazari. Një pazar do të thotë që institucioni korruptuar ka bekimin e gjithëve, ndërsa një konflikt do thotë që institucionet korruptuara ka bekimin vetëm të një palë, edhe shumë herë më mirë që të jetë kështu. Nëse ju e keni fjalën për një mosmarrveshje edhe më të gjerë se kaq, pra në mënyrë që tër publiku në Shqipëri apo tër opinioni apo tër votuesi apo tër njerëzit të shpërthejnë kundër këtij establishmenti politiko-kulturor korruptuar ndoshta, që e ka mbytur shpresën se ky vend mund të bëhet një ditë më e mirë. Unë nuk e di të themi jam pro apo kundër, do doja që të artikuloj fort një qëndrim i tillë që do thoshte se ka nevojë për një shkundje të madhe politika, por jo se ka nevojë për një shkundje aq të madhe sa ta përmbysim politikën e sotme. Nuk duhet përmbysur politika sotme, duhet politika sotme të kufizohet, të kornizohet, të shtrëngohet, të gjendet mekanizmat dhe mjetet në mënyrë që ajo të bëj politikë. Pa të bëj politikë do të thotë që ajo të mos bëj pazar, por të bëj marrëveshje në funksion të një institucioni më të mirë. Që kryeprokurori të zgjidhet jashtë politikës, që dhe është debati gjerë shumë, që a quhet politikë dhe ku është, se gjithë shka në jetë është politikë, edhe kjo që i flasim, në gjithë shka është politikë. Me gjithë dhe, ajo që kryeprokurori të tjetë jashtë politikët, për mendimin tim është parashikuar në kushtetut. A është më e mirë e mundshme? Diskutim tjetër, u bë, u miratua kushtetuta, hyrin fuqi raj, s'kemi që hyjmë atë diskutimin, cila është më e mira. Po kush është e rëndësishme? E para, kush e shkarkon atë? Jo kush e emëron. S'ka rëndësi kush e lind. E rëndësishme është që pasi ta lindësh e ikën nga dora, s'ka më punë me nënën madhërin. Kështu edhe këta. U emëruan, nuk kanë më punë, nuk ka të drejtë më kush t'i shkarkoj. Është shumë e rëndësishme në mbrojtjen e institucioneve kjo. Edhe dyta, ka të bëjë edhe me personalitetin e vetë individit, me integritetin e tij moral, profesional, gjithçka me kulturën e tij. Sepse mund të zgjidhë politika, se s'është krim të zgjidhë politika diku më. Atje. Por e rëndësishme është sa do ta respektosh ligjin dhe ta respektosh ligjin dhe të mos zbatosh urat e politikës. Pra cila ka qenë kontrata jote e politikës? Mua po më zgjedh atje, por s'kemi më punë bashkë. A jemi të aftë ne ta bëjmë këtë? Kjo është shumë e rëndësishme. Reforma në drejtësi në të gjithë aspektet e saj u bë si një emir publike për të rregulluar edhe më tej drejtësinë, e cila ishte në fundin e saj në opinionin publik, pasi qytetarët dhe publiku mendonte se gjyqtarët dhe prokurorët ishin të korruptuar. Por ç'mendojnë qytetarët mbi këtë lloj gjëje? Ç'mendojnë qytetarët mbi kryeprokurorin? Nuk duhet ta di fare. Janë në gjendje të keqe ekonomike dhe nuk duhet ta di fare. Ndoshta mendoj se janë duke kërkuar konsensusin midis palve në politikën shqiptare për të bërë më të mirën e mundshme. Një prokuror konsensual do të ishte më i mirë? Më i mirë, për gjithë garanton stabilitet në vend dhe një siguri juridike sa më të madhe. Shqipëria jo, pa jo, krye prokuror në tani, duhet të bërë një zgjidhje. Dhe të shqip, me gjë shumë të zgjidhje kërë prokurori i përkoshëm. Por gjithë këtë konflikt politik për qëfar përndonë? Për të zhvendohë së vëmandin e bërë, se ata që janë që kanë bërë korupcion, kanë frikë, dhe mëndë se do të meren me dosin e tyre, dhe do të dalin në sheshe vërteta. Kush është? Nuk ja kemi den.
Nuk jam interesuar për politikë, jam më interesuar për leximet. Ndoshta gjithë këto debate do të ishin më të zbehta nëse do të kishte folur gjykata kushtetuese për mandatin e kryeprokurorit, kushdo që ta kishte ankimuar atje. Gjykata jonë kushtetuese ende është në kuadrin e një ligjvënësi negativ. Gjykata kushtetuese gjermane e ka pasur atë që edhe ndërhynte, kur shikonte që një ligj është antikushtetues, e shfuqizonte dhe ndërhynte, bënte normë. Vendimi i saj ishte normë i detyrueshëm. Ne nuk e kemi këtë. Gjykata jonë kushtetuese nuk e ka, me kushtetutën 98-s. Ajo vetëm vjen në madje gjykata kushtetuese gjermane edhe kryesisht mund të marrë kur ka raste tepërt jashtëzakonshme. Kryesisht mund ta marrë një çështje. Ndoshta do të duhej që t'i afroheshim më shumë modelit gjerman në punë, frymë dhe procedurë, se në debate dhe shërnaja. And I'm amazed how many young people are in the streets. But in the politics, you know, Balkan politics are very, very tough.